Gjashtëzyrtarët e Bashkisë Durrës dhe dy biznesmenët që sollën nga Holanda zjarr fiksen autoshkallë jashtë funksionit u lanë në burg nga gjykata posaçme. Report Televizion mëson se ata ofruan edhe garanci pasurore për t'i shpëtuar qelisë, por kjo kërkesë u refuzua nga gjyqtari Erjon Bani. Ky hetim ka nisur pas kallëzimit nga një prepunonjësve të zjarr fikses, pasi konstatoi se mjeti nuk funksiononte. Në burg mbeten Adriatik Velaj, Muhamet Likazhiu, Artan Taho, Kasiot Beqaraj, Gjergj Markolaj, Indrit Marhmutaj, zyrtar të bashkisë dhe komisionit të tenderit për blerjen e zjarfikses në vlerën e 7 milion lekëve. Arrest në burgu vendos edhe për përfaqësuesit e firmave private Albion Bushi dhe Riza Sulej. Ndërsa arrest në shtëpi për Lulzim Erami, administratore e shoqërisë RDR Group SHPK, dhe detyrim për të paraqitur në policinë gjyqësore për Elona Ramin, pronare kompanisë RDR Group SHPK.